E tani në studio ne do të mirëpresim dy mikesh. Ato janë Ani Hoxha nga skuadra e inovacionit e Raiffeisen Bank Shqipëri dhe Arlinda Budo që është krye specialiste e rekrutimit gjithashtu nga Raiffeisen Bank këtu në Shqipëri. Mirëmëngjes që të dyjave. Mirëmëngjes. Kënaqësi që ju kemi. Është kënaqësi gjithashtu që flasim për këtë temë. Pra, duke nisur nga dje, shkolla e inovacionit apo në anglisht Innovation School ka bërë bashkë ekspertë trajnues nga mbar Evropa dhe jo vetëm për të sjell më shumë të dhëna të ndajnë këshilla dhe zhvillime të inovacionit. Pra këtu me stafin tuaj të Raiffeisen. Po, Ani, duhet të pyes, çfarë është Innovation School edhe çfarë po ndodh duke nisur nga dje për këto 4 ditë të këtij aktiviteti? Shkolla e inovacionit është shkolla më e bukur në botë. Okej, Innovation. Innovation School vjen për herë të parë në Tiranë. Kaç mjafton? Por faktikisht shkolla e inovacionit ka që prej vitit 2018 që organizohet nga Raiffeisen Bank International dhe është organizuar gjithmonë në Vienë. Pra gjithë kolegët e grupit Raiffeisen, ku janë zyrat qendrore të Raiffeisen dhe gjithë kolegët aplikojnë për qenë pjesë e kësaj shkolle sepse janë rreth 120 pjesëmarrës, por ka pasur me qindra aplikime dhe është hera e parë që vjen në Tiranë, është hera e parë që del jashtë Vienës, le të themi gjithë. Dhe vjen në Tiranë dhe Tirana mirëpret 120 kolegë nga të gjitha bankat e grupit, po të gjitha bankat e grupit Raiffeisen që kanë ardhur dhe që dim gjest janë fokusuar që të mësojmë nëpërmjet metodologjive, nëpërmjet mjeteve. Është një lloj formati që i ofron njerëzve mundësinë, kolegëve mundësinë që idetë e tyre të arrin, të konkretizojnë, të zhvillojnë dhe pse jo të shohin të që bëhen realitet dhe implementohen. Po pse është kaq e rëndësishëm ky inovacion i brendshëm në Raiffeisen Bank? Inovacioni është pjesë e misionit tonë. Misioni nuk është që të transformojmë inovacionin e vazhdueshëm në eksperiencë të shkëlqyer për klientët tanë. Dhe për aq kohë sa ne kemi pjesë misionit, secili nga ne ka pjesë të ADN-së dhe të punës së përditshme. Inovacioni brendshëm është i rëndësishëm ne përveç sa shkolle, gjithkohë skuadra e inovacionit bashkëpunim pa diskutime, gjithë departamentet e tjera të bankës përpiqet që nëpërmjet bootcamps, hackathons, datathon apo formateve të tilla të nxjisë kolegët, sepse kush më mirë se sa vetë kolegët i di se çfarë kanë nevojë klientët apo se si mundet puna e tyre të përmirësohet, proceset të shkurtohen nëpërmjet inteligjencës artificiale dhe pse jo, dhe inovacioni të nxitet nga brenda. Sigurisht që ka dhe inovacionit në bashkëpunim me gjithë kolegët e tjerë, se duhet patjetër ti përmend dhe ti falenderoj gjithmonë, përpiqet që ta nxjisë inovacionin nga brenda nëpërmjet këtyre formateve, por sigurisht edhe nga jashtë. Arlinda, po të flasim pak edhe për të rinjt, edhe për rëndësinë e tyre. Sa rëndësi ka rinia, le të themi, dhe sigurisht rinia është e lidhur ngushtë me teknologjinë, me inovacionin për bankën tuaj, për Raiffeisen Bank. Po, ne kemi, duke qenë se jemi mbi 1300 punonjës, kemi nga të gjitha llojet e moshave, pavarësisht se rinia është një pjesë e rëndësishme të kësaj, 25% të... Okay. 25% të stafit tonë janë të rinj. 28.5. Po, është një e konsiderueshme, kjo nuk të thotë që neve nuk kemi ekspert, festojmë 20 vite në treg tani, dhe shumica e... Sa për ju ishin 20 kur filluan? Që do të thotë që kemi dhe një pool shumë të rëndësishëm me ekspert, të dy këto janë shumë të rëndësishëm që gjërat u shkojnë përpara siç tha dhe Ane. Ata që çojnë gjërat përpara, inovacionin përpara janë pikërisht njerëzit. Ne fillojmë me të rinjt që në bankat e shkollës, synimi jon është që në vitin e tretë të bachelor-t fillojmë dhe i rekrutojmë, fillojmë dhe i përthithim ata që kanë potencial për të rritur tek ne, dhe sigurisht të potencial e investojmë akoma më tepër, që do të thotë ne kemi programe zhvillimi, programe rritje profesionale të fokusuara qoftë për të rinjt ashtu edhe për ekspertët, pasi ja të diversifikuara dhe tonë, nuk është një mas që i shkon të gjithëve, është një mas që përshtatet sipas moshës, interesave, profileve, ka shumë profile në bankë, nuk është vetëm teknologjia dhe inovacioni, sigurisht që këto janë të rëndësishme, po biznesi shkon përpara edhe me gjëra tjera. Që do të thotë, investimi tek të rinjt dhe tek ekspertët që ne i kemi aktualisht në bankë është i vazhdueshëm. Tingëllon sigur Raiffeisen është një vend i mirë për të rritur talentin. Pra nëse je një ri që të rishtazi ke dal nga shkolla, ke këto diploma, ke këtë dëshirë, ke këtë edhe ti do që të zgjedhësh një kompani ku ti mund të rritesh, edhe mos ngecësh. Kjo është një gjë që të rinjtë kanë në fokus. Do të thoshë që Raiffeisen është kjo kompani? Pikërisht kështu, kjo është ajo gjë që ne promovojmë, por jo e promovojmë sepse është një gjë e bukur për t'u thënë, edhe duan ta dëgjojnë të rinjtë, po është një gjë që jetohet. Planet e zhvillimit edhe trajnimet që shkojnë për të rinjtë janë që gjithë kohës, ne kemi një gjë kur i fillojmë rekrutojmë, themi nëse nuk e ke në ADN që të mësosh,
e mira është që të shkosh një kompani tjetër sepse tek ne të mësuarit e vazhdueshëm është një mas. Është e nevojshme që të jesh gjithkohës në me të njëjtin hap me teknologjinë, me të ardhmen, nuk mund të ngjesh. Dhe kjo është në raport të drejtë për drejtë edhe me vlerësimin pastaj që merr secili punonjës. Po në fakt për institucionet bankare, për të gjithë sistemin bankar është menduar si një institucion strikt, shumë serioz, ndërkohë që fryma në Raiffeisen duket që është më ndryshe. Çfarë mund gjej tjetër një iri aty? Kjo ka ndryshuar, domethënë fillimisht sigurisht që ka qenë e tillë, ne kur kemi shkuar në fillimet tona në përshkolla, shikonim që të rinjtë ishin totalisht të painteresuar për një institucion si banka, sepse mendohej që ishin procedurat të arkaike, mënyra se të punuarit do ishte si një herë një kohë, ndërkohë kemi një ambient super dinamik të punuarit, ne punojmë në Agile, që janë ca metodologji që të rinjtë tani i din. Punojmë mua miku fare kjo, se ka. Pikërisht, prandaj them që të Agile. Po, okay. Pastaj ndërvjellet po. Po, po. Fiks ashtu dhe anë mund të shpjegoj edhe pak më tepër për pjesën e shkollës së inovacionit, sepse aty gjërat bëhen në mënyrë të na konkretizo pak edhe për këtë temë që keni këtë vit, pra këto që po diskutoni, fjala vjen dje, sot, nesër, pasnesër. Faktikisht ka qenë gjithë edhe 2023 ka qenë shumë intensiv. Ti e di, ne kemi qenë bashkë kur mirëpritëm Amazon Web Services që erdhën në Shqipëri dhe ka qenë një event ku i dha mundësinë jo vetëm stafit bankës, por gjithashtu studentë që vinë dhe mentorohen, asistohen nga ekspertët e Amazon Web Services për pjesën e teknologjisë cloud. Shkolla e inovacionit është një shkrirje, do thoja, e vlerave të bankës që janë proaktiviteti, bashkëpunimi, të mësuarit e vazhdueshëm, po gjithmonë duke qenë bankier të përgjegjshëm për një të ardhmen të qëndrueshme. Fokus i shkollës së inovacionit është njerëzit tani, se tani është it's happening now. Ideja është që po është duke ndodh. Faleminderit. Ideja është që të gjithë këta pjesëmarrës ndahen në skuadra të vogla që janë në formën e startupeve. Pikërisht duke qenë se startupet dihet që janë shumë të shpejt për sa i përket të hyjnë tek sa më shpejt, kanë atë vendimarrje, ndaj të gjithë këtyre i jepet mentorimi, trajnimi sipas metodologjive të ndryshme që janë design thinking apo lean startup, e gjitha në mënyrë që ato idenë që kanë të arrinë të cilën dhe të implementojnë të bëjnë realitet. Fokusi sigurisht të vitë është hot topic, inteligencë artificiale, apo ChatGPT. Është shumë mirë që të i marrin gjithë njohuritë e dhura dhe një drejtim për sa i përket kësaj. Dhe e di që është, ti fletë për të rinë, ju fletë për të rinë, por faktikisht është ajo që po thonim pak më parë, të rinëve i vjen shumë natyrshëm që asë janë dhe i teknologjisë dhe inovacionë, sepse është një brez që ka lindur. Këta digital natives. Absolutisht, në pranishme aty. Po, dhe i vjen shumë natyrshëm, dhe ndërkohë që shen e Innovation School ka seniors, experts, që janë experts shumë të mirë, ama ka një dëshirë dhe një etje për të mësuar, dhe ky lloj formati është një format shumë i mirë, sepse trajnuesit janë shumë të rishtiri. Jo, është një mix, shkolla e inovacionit është një mix moshash, backgroundesh, ekspertiza, eksperjenca e gjithë më radhë. Po çfarë bën Raiffeisen Bank, po themi, ndryshe ose ambient më tërheqës në raport me konkurrentët e tjerë në treg? Po, të gjitha këto që sapo tham deri tani janë të gjitha faktorë që të gjithë njerëzit që duan të zhvillohen dhe duan që të kenë një ambient pune që është përfshirës, që është investon tek potenciali punonjësve, ambient të shumë të mira pune, sigurisht që ky është vendi i duhur për të punuar. Ne diferencohemi nga konkurrentët jo vetëm për produktet që janë shumë inovative, por edhe për mënyrën se si ne trajtojmë stafin. Që të thotë qendra e fokusit të jo vetëm burimeve njerëzore, por të gjithë menaxherët e bankës në fokus kanë marrëdhëniet njerëzore, mënyra se si trajtohen me dinjitet, ne ofrojmë ditë pushimi shtesë për qoftë për pjesën e besnikërisë ndaj punës, domethënë për çdo 5 vite që ke vjetërsi në bankë, ke ditë shtesë. Mund ta akumulosh më shumë. Ditën e ditëlindjes se ke off, mund të shkosh të të pa. Do të thënë janë gjëra që në treg nuk. Se ndërkohë po shohim edhe disa foto nga Innovation School, edhe ajo që më bën përshtypje janë edhe speakerat. Unë njoh disa prej tyre. Liza për shembull është fantastike dhe mendoj që keni bërë një zgjedhje shumë të mirë te pjesa i Liza Kuttner, te pjesa e digitales, kështu që mendoj edhe trajnimet janë me shumë vlerë. Pra, ju përzgjidhni edhe emrat më të mirë edhe folësit më të mirë që kanë eksperiencë mbarkombëtare. Absolutisht, trajnuesit vinë janë ekspert nga Raiffeisen Bank International, po edhe nga kompani që janë pikërisht me fokus tek pjesa e inovacionit, e startupeve dhe agilitetit, dhe gjithë ato njohuritë që sjellin janë vinë në një mënyrë shumë qasja shumë e mirë dhe njerëzit i përthithin në mënyrën e duhur.
Me thënë të vërtetën, edhe për të vazhduar atë që tha Linda, un kam 20 vjet po bëj në Raiffeisen Bank dhe kur ishim me Ani. Ishim në një nga këto eventet dhe më thot një çun, një student, po juve tha, sa vite keni në bankë? Dhe shumë, po bëj 20. Ah, you are one of the founders. A ti je një nga ato që kanë vendosur? Okej. Jo, emocionalisht por... po. Tani Ani 20 vjet dhe nuk të shmërzitur ende. Nuk është mërzitur. Jo, nuk është mërzitur sepse ka qenë një dinamikë vazhdueshme. Ka qenë kam filluar si një junior dhe me gjithë kohës më shofruar mundësia që të performoj, të zhvillohem, me trajnimet janë vazhdueshme. Jo vetëm trajnime online, kemi një super platformë Odon që mund të marrësh aty dhe të punosh vetë. Mjafton vetëm dëshira. Pra nuk ka monotoni aty që të bëhet punëtorë. Jo, kjo gjë, po përfituroj që në aktivitetet si kjo, si Innovation School, duke qenë që ju të gjithë e njihni këtë kompani, pavarësisht se dikush mund vi nga Ukraina apo nga ku diun domethënë, nga janë bankat e ndryshme nëpër Evropë, e di apo Genti apo janë Ukrainas. Ukrainas që kanë. Po që punojnë për Raiffeisen Ukrainës. Është bukur që ju keni për çfarë të flisni. Pra ndani shumë çka. Më kupton edhe është pavarësisht se përvoja mund të ndryshojë nga vendi në vend, por është e njëjta gjë dhe edhe është e bukur që të mund të përplasësh ide rreth të njëjtës gjë edhe jeni në një linjë, në një unison bashk pra për ta gjetur. Një nga gjërat që bën atraktive Raiffeisen si punëdhënës është pikërisht kjo që është pjesë një ekosistemi ndërkombëtar. Ne pavarësisht se jemi një bankë shqiptare bazuar në Shqipëri dhe me rregullat dhe me procedurat tona, sigurisht që kemi guidelines, udhëzime dhe ndjekim receipt si nga banka jonë që është RBI edhe është një bankë kontare. Unë si klient mund të flas që është çfarë unë dua sot nga një bankë është një aplikacion i shkëlqyer që më lejon mua të bëj transferta, pagesa, gjëra që i keni tani u bën vite. Tani ai vjen e ndryshon edhe si vazhdimisht edhe gjëra të tjera, por që ka vite për shkakun që unë s'kam nevojë të shkoj në një sepse ti përdor Raiffeisen Bank, sepse përdor Raiffeisen Bank, mund të shohësh përmes aplikacionit. Fytyrën e Anit kur ti po flisje edhe ishte. Po që është Raiffeisen Bank që na shoh, është nga themelues. Sepse koha është kaq e çmuar edhe kaq e nevojshme dhe kur ti mbaron punë me faturat, me transferat. Aty do të thonë. Është lehtësisht më madhe. Është, okay. Okay. Edhe pasaj ti mund të shiosh këtë gjën duke u marrë me gjëra. Ajo gjë që ti shion në një sekond ka një punë të jashtëzakonshme nga kolegët tanë, qoftë nga IT-a që nga biznesi që janë në linjë të vazhdueshme me klientët dhe duan që të përcjellin pikërisht atë dëshirë që klientët kanë në pjesën mbrapa për të backupur me teknologjinë e duhur. Po doja të pyes edhe me që ma përmendet inteligjencën artificiale. Si mendon që do ndryshoj kjo? Çfarë po thon ta folësit tuaj të mrekullueshëm në fintech të paktën. Kjo keni frikë për vendet e punës? Ajo pyetja tjetër. Jo. Keni futur robot ju apo akoma? Përkundrazi, zhvillojmë njerëzit ta përdorin inteligjencën artificiale. Ne bëmë edhe një hackathon, që është një format inovacionit para disa kohësh, edhe dolën super ide të cilat janë në fazë implementimi. Ne kemi kolegët, super kolegët tanë të IT-s edhe të pjesës digital banking, të gjithë pa përjashtim, se nuk dua të heqas. Pavarësisht se ne jemi këtu si fytyrë, janë shumë njerëz. Gjithë për mua do t'i falenderoj gjithë dhe do t'i përshëndes gjithë. Inteligjenca artificiale është një shprehje që thotë ka shumë njerëz që inovacionin e shohin ndonjëherë si kërcënim dhe jo si oportunitet. Në momentin që e shesi oportunitet, atëherë ti e përqafon atë, e mirëpret dhe di se ta përdorësh në këtë rast inteligjencën artificiale. Nuk është frikë inteligjenca artificiale, frikë është për ata që nuk do të dinë ta përqafojnë atë dhe ta përdorin. Unë e përdor ChatGPT-n, më ndihmon jashtëmase, po duhet të dish edhe se si ta pyesësh dhe vërtet ta përdorësh ti të dish çfarë të marrësh. Ke quhet prompting tani, pra se si prompting. Vetëm që unë e gjej veten që them, "Të lutem, mirë ngjesh, faleminderit." Sa e mirë. Po gjithsesi e shohim edhe në përditshmërinë tonë që Raiffeisen ka bërë një punë shumë të mirë sa i takon përshafimit të teknologjisë dhe në formën e pagesave me bracelet, payment me stickersat, me rolën e famshme, me aplikacionet Raiffeisen Quicken, të gjitha. Gjithsesi, meqense po flisnim për të rinjt, një mesazh të fundit drejtuar atyre që e shohin Raiffeisenin nga jashtë, thjesht si një bank. Por që duan të kenë karrierë në bank dhe të kenë sukses pse. Faleminderit. Është vendi i duhur për të zhvilluar. Nëse duan që të zhvillohen dhe nëse duan që karriera atyre të mos ketë një stagnacion, duhet patjetër që të shikojnë një vend pune i cili ofron zhvillim të vazhdueshëm. Edhe vendi i duhur për këtë është pikërisht Raiffeisen Bank. Prap, jo vetëm për pjesën që se sa shumë zhvillohen dhe se sa shumë investohet tek të rinjt, por edhe për shumë përfitime tjera që ata marrin si punonjës. Absolutisht. E unë do të shtoja këtu, duke pasur dhe unë pak përvojë mbi supe me punët, unë kam filluar punë 17 vjeç.
edhe kam 20 e shumë vit, gati 30 që punoj, po gjithsesi, është shumë e rëndësishme për të rinë që të zgjedhin kompani si Raiffeisen, cilat investojnë tek ata. Se ka edhe shumë kompani në Shqipëri që nuk e shikojnë këtë pjesë, që i shikojnë punëtorët si njerëz që thjesht do të kalojnë aty dhe nuk merren me ta. Edhe nëse ti futesh në një kompani ku ata nuk duan që ti të rritesh, mos shko atje. Shko atje ku merren me ty, ku ti nuk do hysh të dalësh njësoj, por ti do zmadhohesh, atje do arrish potencialin tënd plot. Këtë do ta sugjeroja në çdo kompani që investon tek stafi, shumë e rëndësishme, dhe kompanitë shqiptare tani kanë filluar ta kuptojnë këtë, por juve kishit të uzimet që vinin që më përpara. Jo më të madh, që kemi vetë brëndshme në dëshirat për të ofruar sa më shumë. Mundësia me cilën punohet është shumë e rëndësishme. Kultura që ne kemi dhe vërtet i mëshojmë kësaj pjesës kulturës. Sepse ndonjëherë të duket është një shprehje, culture is strategy for breakfast, pra kultura e ha strategji për mëngjes. Domethënë e ha me dhëm kur ndon strategji. Mund të kesh strategji më të mira, po spatë kulturën e dur, nëse njerëzit nuk kanë mundësinë e dur, të rroft pasaj strategji. Nuk funksionojnë. Edhe nuk ka fytyra të lumtura punonjësisht siç jeni ju për shkak. Që është ne kemi një slogan tani për Innovation School që është make it happen, është ajo, bëje realitet, është pjesë e brandit ton, dhe people make innovation happen. Pra janë njerëzit që bëjnë çdo gjë të mundur dhe bëjnë realitet. Bukur. Faleminderit për kohën sot mëngjes. Ani Hoxha nga skuadra e inovacionit në Raiffeisen Bank në Shqipëri, Arlinda Budo gjithashtu kryespecialistja e rekrutimit për këtë bankë, ne siç ju kishim dhe di që do të shkoni në shkollë tani. Tani do shkojmë direkt atje sa unë do të shkollë të time. Ty qëmë me parashut, me qënë se do të gjemë Cheryl Cole parashut. Okay. Mëndësojme dhe transport. Falemderit dhe ditë mbarë. Shumë falemderit juve.